tregoj një rast, në fakt, zënke dhe krize, sepse ishte momenti para se unë vendosja që, ok, do kthehem në Shqipëri, pari se kisha ndërtuar, kisha 14 vite jashtë, kisha ndërtuar një jetë, dhe bashorti kishte një 6 muaj që nuk e përmendte iden që ça do bëhem, specializimin e mbarove, do kthehesh, dhe fillon debati nga mos komunikimit që unë kisha frikë t'ja bëja pyetjen, çfarë do bëhet me ne, do kse e mund, do vishti tek mua, dhe zënka filloj që pse ti nuk më thua ajde në Shqipëri. Dhe më thonë, duhet riktej, dhe nuk e kësha bërë kur pytje. Dhe deri sa e një dit, unë vendos, duke mos, normalisht mos komunikimi, dhe më okay, unë kam fituar një pun, diku në një qytet tjetër, do transferohem me një kontrat për hershme, dhe kjo thot që me një kontrat për hershme, po, ne si do jetojmë, do t'i bëjmë, thot, fëmit në mes të detit. Dhe unë ndërko kisha 3-4 muaj që merja vendime në bas të inatit, që mua në thonjë za inatit, që pëse nuk më pyet, a do këtër, sepse, kurse e nga nga tjetër thoshe që unë nuk duhet të detyroj të këtër, sepse jetë ashe jote dhe nuk duhet më thuash kur unë për ty erda. Ti duhet të thuash që unë erda për dashurin tonë dhe për ndërtuar një jetë. Sigurisht aty u bë një bilanc që unë kisha më shumë mundësinë. Profesioni mjeku të shkudo. Është në Itali, është Shqipëri, është shkudo. O ti do më thëmë pretendoj që të kërkon të ajit të pjesë dhe nuk po dodhër se s'ma thotë. Dhe ajit ndërko kishtë që ndëme i zgjuar se sa mua, sepse nuk ma kështë kërkuar, por ndërko kishtë bërë gjdoj gjë që në të kështë në Shqipëri, sepse kështë bërë vetë klinikën e gjithë dhjatë e tjera. Që ai kishte punuar, ndërko pas kush nuk shte folur që unë do këthe. Dhe si vazhdove sa ngjarje? Si e kaluat të? U sjaruat? Komunikimi, toleranca dhe të dy ullëm dhe bëm një list. Me zgjave që unë do humbja dhe ai do humte nëse ne do ndishtim njërë tjetërën dhe sigurisht peshore anë e më shumë që humte ai, se sa unë dhe është oke, do marrë valizet nesër erda dhe sigurisht vazhdove iki, po jo më përtjetuar. Po nuk e penduar besa apo jo? Jo, absolutisht jo, mendoj se kam njëri u qfar si tjenë në fund të ditës. A je i lumëtur? Njëri mund të kryoj lumëturin në gjdo vënd. Në gjdo vënd. Unë mjekësin do vazhdoj të kemë, mjekët do vazhdoj të jemë Shqipëri, Itali. Kurse andin mund të kemë vetëm këtu, kështu që jam besës e kam bërësjetë më të mirë. Shumë lumëtur. Da i vëndi ku ndjesh më rehatë, është të pia, është të prash ati kërë zemra. Nëse ke pra njëri unë e zemrës, je mirë gjithë andej dhe përshtatë është kudo.